Ka një raportim midis statistikave dhe dëshirës së Drejlonit për të pasur debat në studio. Edhe çuditërisht to, domethënë janë shkojnë në të njëjtën linjë. Pra, statistikat janë krijuar enkas për të krijuar këtë debatin midis statistikave dhe debati është konstruktiv. I vetmi njëri që nuk debaton për statistikat është vetëm Sulca Tuti. Nuk, sepse kam përshtypjen ka është pjesë e sistemit. Sulca pra që flisni të gjithë pastaj statistikat ngelen të pa nuk mund të jesh pjesë e statistikat janë statistika, okay. Janë mos është ideatori ideatori i statistikave. Se statistikat besoj nuk i manipulon dot apo? Nuk i manipulon, po i krijon. I krijon, s'ka nevojë të manipulosh. Shikon lidhje, shikon segmente. Domethënë këtu shikon segmentet. Segmenti brenda emisionit bashkëpunon me segmentin në studion tjetër.